Kryeministri ka bërë ofertën e tij, ajo është bërë publike, ngelet pala tjetër të bëjë zgjedhjen e vet. Ju e mund vazhdoni të bini sa të doni me dorë. Zotri, mbaj për letër higjienike ato sepse I hope that during the summer that you will work with three shifts in the area where there is no risk for workers. Në shumë pak vërteta që ke thënë, një të vërtetë është sigur, sigur që këta do ikin e do vinë, ti këtu do mbetesh. Në këtë situatë, kaq të mrekullueshme, të brendshme, pa bëjmë popullin tonë. Emershock, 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 Emershock,